Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky ka akuzuar komandantët rus për çmenduri në përpjekjet e tyre për të kapur qytetin lindor të Bakhmut. Në fjalimin e tij të përnatshëm nga Kievi, presidenti Ukrainas theksoi se ata po i çojnë njerëzit drejt vdekjes me goditjet përmes artilerive të rënda. Qyteti i cili ndodhet në rajonin e Donetsku dhe kishte para luftës një popullsi prej 70.000 banorësh, ka qenë qendra e sulmeve ruse për muaj të tërë. Pavarësisht një përparimi të mundshëm Ukrainas në qytetin kyç të Khersonit, Zelensky tha se sulmet vazhduan. Marrja e qytetit do të ishte një fitore simbolike për Rusin. Qyteti ndodhet në një rrugë kryesore që do çon në qytetet Slovjansk dhe Kramatorsk të kontrolluara nga Ukrainasit. Ndërsa Rusia po lufton diku tjetër në Ukrainë, forcat e saj kanë bërë përparim rreth Bakhmutit në javët e fundit. Analistët thonë se qyteti ka pak vlerë ushtarake në vetvete, megjithëse nëse do të binte, do të cilte qytete të tjera brenda rrezës së artilerisë ruse dhe do të ndihmonte në ndryshimin e narrativës së një konflikti në të cilin forcat e Moskës janë tërhequr gradualisht.